ndahet nga jeta aktori i famshëm i serialit Game of Thrones. Fansat e serialit të famshëm Game of Thrones janë shokuar dhe bota e kinematografisë është në zi, pasi gjatë ditës së hënë ka ndruar jetë në shtëpinë e tij aktori legjendar Roy Dotrice. Lajmi u bë i ditur nga familjarët e aktorit 94 vjeçar, që thanë se Dotrice u nda nga jeta në mënyrë të paqë, i rrethuar nga niprit dhe mbesat. Roy Dotrice ka fituar disa tituj prestigjioz gjatë karrierës së tij, përfshirë një medalje nderi nga mbretëresha Elizabeth. Një ndër rolet më të famshme të karrierës së tij është ai i Leopold Mozart në filmin e vlerësuar me çmim Oscar Amadeus.